nga një grup personash shumë të armatosur dhe të pajisur rënd, të trajnuar profesionalisht dhe me plan, të përkrahur politikisht, të financuar materialisht dhe të mbështetur logistikisht nga Serbia. Ikja jote, babi, na la një plak të madhe në zemra tona. Kudo në bot terroristët dënohen ose ekzekutohen, por në Serbi, ndodhi ajo e padëgjuara në planetin tonë. Qeveria dhe presidenti Vučić vendosën për ditë zie për terroristët e vrarë nga policia e Kosovës, terroristët të cilët vran një polic kosovar në krye të detyrës. Ndërkohë Kosova ka marrë vëmendje ndërkombëtare pas ngjarjes së fundit. Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimi Evropian e kanë dënuar aktin serb. Ndërkohë që presidenti serb Vučić dhe Rusia akuzojnë presidentin Albin Kurti. Deri më tani Kurti ka kundërshtuar rapur SBA-n, por dhe Bashkimin Evropian për disa ultimatume ndaj qeverisë së Kosovës, të cilat në thelb nuk dënonin presidentin e Serbisë, por i vinin kushte Albin Kurtit. Mirë po ky i fundit qëlloi kocke fort dhe nuk pranoi kushtet e vendosura nga ndërkombëtarët. Në Ndrogoz disa shtete po luanin fije të arrëzonin kryeministrin Kurti, por nuk ja dolën. Pas kësaj ngjarje të rënd me vrasjen e policit dhe ekzekutimin e disa terroristëve, Albin Kurti nuk preket më. Ai u blindua dhe po kthehet në njëri të fort në rajon. Sidomos pas vendimit të Serbisë për ditëzije për nder të terroristëve serb. Në lidhje me këtë veprim të turpshëm të Beogradit, ka reaguar dhe kryeministri Edi Rama. Zia e shpallur zyrtarisht në Beograd për pjestarët e grupit armatosur, të cilët u azgjësuan nga forcet e sigurisë së Republikës së Kosovës, pasi nga i grupi u mor jetën një efektivi të policisë, është sinjali më i keq që Serbia mund të jepte rajonit dhe komunitetit euroatlantik. Ndërkohë që duhet të kishte hapur një hetim serioz për antarët e këtij grupi kriminal, lidhjet e tyre me trafikantët e armëve dhe me të tjerë individë apo entitete në Serbi apo në ndonjë vend tjetër, të angazhuar në krimin e një lëvizje të armatosur në veriun e Kosovës, Beogradi me këtë shpallje zie që nuk ka asnjë lidhje me shekullin 21, i fryn si asnjëherë më parë qysh prej vitit 1999 zjarrit të një konflikti të armatosur. Kjo është jo vetëm e pajustifikueshme dhe e papranueshme, por e dënueshme me të gjithë forcën e fjalës, instrumenteve në dispozicion të Bashkësisë Euroatlantike. Ky është momenti që Serbia duhet ta ndajë qartë dhe prerë mendjen, nëse do të jetë me Europën dhe botën demokratike të shekullit 21, apo me hijen e vetvetes së fund shekullit 20. E të komunitetit Euroatlantik, apo me fantazma dhe krimet e së shkuarës së saj të palavdishme të vitit 90, me të nesërmen europiane të fëmijëve të saj të pafajshëm, apo me të djeshme në fashme të nacionalismit vrasës dhe vetvrasës. Kjo e dyta sot është krete pa këshilueshme, por nesër mund të bëhet krete pa justifikueshme, sepse nesër mund të jetë vonë për të parën. Prandaj apeli i Shqipërisë dhe miqve të mëdhej aliat strategjik të Ballkanit Perëndimor është veprimin e sotëm mos e lini për nesër. Ky është momenti kur edhe Kosova duhet të reflektojë shumë seriozisht dhe të ndajë mendjen qartë dhe prerë, nëse do të vazhdojë në kursin e veprimit të shkëputur nga miqtë e saj të pazëvendësueshëm dhe aliatët e saj të padiskutueshëm, apo do të veprojë në harmoni dhe në mirëkuptim me komunitetin euroatlantik për të arritur qëllimin më madhor në histori. Pas fitores së luftës së shpalljes së pavarësisë, njohen përfundimtare si shtet antar i këtij komuniteti. Të gjitha rrugët e tjera përveç kësaj të dytës janë rrugë iluzionesh me përfundime të dhinshme, të cilat e largojnë Kosovën nga qëllimi madhor. E zbrasin atë nga shpirti i ardhmërisë dhe e kthejnë në mënyrë absurde peng të paqes në mes të Evropës, pasi ka dalë fitimtare nga lufta për të bërë një vend i lirë evropian. Përfundon ndër të tjera kryeministri i Shqipërisë Edi Rama. E gjithë bota demokratike ka dënuar sulmin terrorist që vrau policin kosovar, ndërsa në Beograd ulin flamuri në gjysmë shtisë për terroristët. Ky është kulmi. Me këtë veprim nuk ja vlen më as të ulesh në tavolinë me palën serbe. Editoriali Koha Jonë.